Një prodhim i Firdeus Channel. Përshëndetje fëmijë të dashur. Ja ku erdhëm përsëri te përradha jonë. A jeni gati? Po. Edhe një herë. Po. Sot do të flasim për një përradhë shumë interesante. Ishte një vëlla dhe një motër, të cilët quheshin Keti dhe Grey. Keti ishte një vajzë shumë e këndshme dhe shumë e dëgjueshme. Kurse Grey ishte një djalë shumë trasovaç. Ai asnjëherë nuk i gjonte prindrit dhe gjatë gjithkohës ishte duke menduar me mendjen e tij çfarë do bëjë një gabim këtë radhë. Kurse Keti gjatë gjithkohës i duhej të ndiqte të vëllain dhe ta këshillonte që mos bënte gabime. Një ditë për ditësh, Grey gjeti një tufë me tullumbace që një shitës po i shiste. E pyeti sa lek kushtonin ato dhe shkoi, ja kërkoi të jemës lekët. I bleu të gjitha tullumbacet. Por gjatë rrugës së kthimit për në shtëpi, tullumbacet e ngritën atë në ajër dhe filluan të çonin nga frymët e era. Keti e pa këtë gjë dhe u përpoq ta ulte vllajin poshtë duke e mbajtur nga këmba. Por tufa me tullumbace i mori të dy me vete. Kështu ata filluan të fluturonin lart në qiell. Në fillim filloi të dukej një gjë shumë e bukur, por kuptuan që era po e çonte ata shumë larg. Kaluan fshatra dhe qytete. Kishin vajtur shumë larg. Keti filloi të qante. Grey po e qetësonte. Çke? Unë do bëjmë timonieri. Do t'i kthej tullumbacet në drejtimin e shtëpisë dhe do t'u fluturojmë përsëri atje. Por një pyetje filloi t'i lëndronte në mendje. Nga ishte tani drejtimi i shtëpisë? Asnjë rrugë nuk tregonte drejtimin e shtëpisë. Kështu kuptuan që kishin shkuar shumë larg. Tullumbacet nga pesha e tyre filluan të çahen dhe njëri pas tjetrit ato arritën në degët e një peme. Duke u ngatruar në degët e pemëve filluan të zbresin poshtë. Kishin zbritur në një vend shumë të çuditshëm. Çdo gjë ishte mbuluar me çokoladë. Asnjë gjë nuk ishte të dukshme, as drasa, as pemë. Priknin gjethet ishin çokoladë. Priknin barin ishin çokoladë. Madje edhe trungët e pemëve ishin çokoladë. Që të gjitha. Kështu, ata ishin edhe të uritur, hëngër sa hëngër çfarë deshën. Por çfarë ndodhi? Një xhuxh i vogël doli dhe filloi të vërtiste. Kush e prishi pyllin tim që unë me zi e kam ndërtuar? Tani, që të paguani dëmin që keni bërë, duhet të punoni një javë në shtëpinë time. Kështu dy vogëlushët shkuan në shtëpinë e xhuxhit magjik dhe filluan të pastrojnë, të lajnë, të shkajnë, të bëjnë të gjitha punën. Përveç faktit që po lodheshin shumë, filloi të mundonte malli për prindrit dhe vajza filloi të qante. Por Grey si gjithmonë gjente një zgjidhje. Mos u mërzit. Kur çuçi nda zërqupi, ne do dalim nga penxhëria dhe do nisemi me vrap për në shtëpi. Dhe kështu bën. Kur xhuxhi e kishte zënqumi, të dy vogëlushët dolën nga penxhëria dhe filluan të vraponin në të vraponin me vrap. Aty u takuan një zotëri me karrocë i cili po udhëtonte me mallin e tij. E pyetën se ku po shkonte dhe për fatin e tyre të mirë, karroca po shkonte në qytetin gjithë me qytetin e tyre. Kështu ato do afroheshin shumë afër shtëpisë, ishte një mundësi e mirë të shkonin edhe në familje. Fëmijët nuk ishin më shumë të trishtuar. Rruga e shtëpisë tashmë nuk ishte shumë larg dhe ata filluan të japin ngushëllime njëri tjetrit. Kate dhe Grey filluan të ndjenin shpresën se do t'i shihnin përsëri prindit e tyre. Zotëria u tregua shumë i mirë me ta, shumë i sjellshëm. I afroi deri pranë lagjes së tyre, pra jo në qytetin gjithë, por i çoi deri afër familjes. Dhe kështu, kur u përshëndetën, ai i dorëzoi edhe një grusht me karamele për prindit e tyre dhe u largua. Kur vajtën në shtëpi e gjetën nënën të ulur në oborrin e shtëpisë duke qarr, sepse i mungonin dy fëmijët e saj. Gëzimi kur pa fëmijët që po vinin ishte shumë i madh, por nga ana tjetër ishte një gabim që duhet të dënohej. Grey kishte gabuar si zakonisht. Çfarë bën prindit? E dënuan apo e këshilluan? E këshilluan. Prindit e këshilluan që nuk do të bënte gjëra të tilla. Ai e kishte ndjerë në fakt rëndësinë e gabimeve që bënte, mallin nga familja, frikën që kishte marrë dhe motrën me vete që ishin larg dhe e papritura nuk dije se çfarë do ndodhte. Kështu pra, të dy vogëlushët vajtën në familje, të gëzuar dhe të lumtur. Dhe që nga ajo ditë Grey nuk bëri më asnjëherë gabime të rënda dhe jetuan të gjithë të lumtur edhe të gëzuar deri në përradhën tjetër. Mirupafshim. Mirupafshim.
prodhimi Firdeus Channel.